kjo DTR, nëse do të shkon në kamionet amerikane, do të ishte top 5 që le temi, top 5 që DTR në bot, dhe ne kemi në Shqipëri. Tashmë nuk keni më nevojë t'i lyeni makinat. Zgjidhja e vetme dhe më e mira është veshja. Kojre. Kamerën e kemi. Hajua. E kemi. Gjithashtu e kemi nga pas. Fillojmë më njëherë me bisedën, se është shumë interesante kur vjen puna tek mjeti i cili, por para se të kalojmë tek mjeti, kalojmë tek i zoti i mjetit, tek Aliu. Ali, si fillim, kush je dhe ç'ne, si ka mundësi që ke hyrë në botën në pasionin e motorsport? Atëherë, përshëndes gjithë shikueset, gjithë shokët, edhe mirësi edhe garazhin tonë të dashur. Faleminderit. Unë jam me origjinë nga Shkupi, Maqedonisë, po le rrit në Turqi. Po kam 25 vite në Tiranë, kështu që jam bërë Tiranës. Cila ka qenë makina e parë? Letë makina e makina e parë, i imi ka qenë një Golf 2, GTI. Edhe që atëherë kam pas fiksimi me Golfa. Pas te kam ndryshuar shumë makina, po Golfi 2 më ka ngel. Kam marrë një Golf 2 që kam modifikuar, se i din gjithë të histori dhe më thëmë dhe saj. Është budalashe që ngeli. Ok, e drejt, pas e një makinave lindë dhe pa dyshim që zhvillohet edhe me një Golf, Golf 2 këtë i, ma dje super makinë, kush e ka sot e këse ditë e vlerëson. Po nga nga tjetër, qëfar bën ti në jetën të ndët përdiqme? Nuk besoj se fokusin e ke 100% tek vetëm tek makinat, apo jo? Të pjesë kemi hobi, dhe më thë nuk e se merëm me këtë gjithë ditën. Unë jam laborant dentar dhe ushtroj zonatën tim. A ti profesionit të skide, një pasion, një profesion të skide fare me një tjetër. Po që duhet jetë që të qarkosh në atë tjetër, dhe më thë, atë energji negative si po. Kam pas i shok turk që meret me këtë rët në Amerikë, edhe u bo se bep që ajo makina tje edhe i këtu, që sot është makina Vis Kosovës. Një nga mjetë më të shpejta në Europë. Ajo bo se bebi dhe më thonë që unë dëshurova me këtë mjetë. E provove? E provove, i pasë që am bënë, i pashë. Normalisht që më dhe se unë jam pjesë e lojës, si thonë. Po, si që është nga fabrika, nuk më pëqenë. Se kam pasë edhe i këtër e tjetër edhe... Filloj pandemije... Stok. Filloj pandemije e këtë edhe e hoqa. Nuk është se i pashë nuk ishin... Nuk ishte situata për të bërë një makinë tjetë. Edhe i ku pandemija, u regullu në gjonët, fillova... Fillu në prapa në drët edhe një akoj sot. Momentin e parë që e mora i sola këtu në garajsh dhe hoqë motorin edhe fillu në punimet direkt. Pjesët shumica ka nga Amerika, edhe kemi pas ca pjesë tu që mbetin nga setupet e visit. Edhe bashkuam to, harmonizum në më thonë, edhe nëzorëm të si një pjesë nga Amerika. Si është përpret? A, ish, një knac, pako nga knacij, Amerika? A, është knaci i këshu, papagushme, si thonë. Në ka shku gati një vit kjoj projekt. Sepse ishte kod pandemis, mas pandemis ishin gjithë shka back order që vinin me vones, po
Ka njerë pagujtë më shumë që të në vijë më shpetë, dhe më. Ne këtu kemi punuar vetë gjithka. Dhe më thamë, thjesht motorën e kemi përgatit në Greqi, kemi i shokë të mirë atje motoristë që në ndimoj gogja të pjesa internals të motorit, ndërsa gjithka tjetër ne kemi për vetë të me visin bashkë. Kam qefë të shkoj 2-3 evente internacional, edhe ti tregojmë se që kemi për. Ne jemi Ilirius Motorsport. Ne jemi. Që në bashkon. Unë mendoj që gara par half mile kam qef, shkojmë bashkë me Visin. Visi të bëj rekordën, unë të marrë pjesën e dytë. Kush është shteti që sot shihni si konkurent? Pra, kur shkoni të gara e radhe, cili është ai shtet? Në Europë s'kemi konkurent, të them. 100%. Ndërse në Amerikë, po, se janë. Bota motorsportit funksionon komplet në ndryshe jashtë, si që din edhe ti. I kanë sponsora, kanë mështetje ekonomike, morale, ndërsa neve nga qëjtë si budal të, këpëm për shofën, që bëjnë këta? Alo. Nuk kemi asiloj, asiloj sponsori, asiloj, po nuk e kanë kuptuar akoma që nuk funksionon si sponsor këtu, dhe më dhe nuk e kanë idenë. Ideja dhe kulturën e sponsorizimit. Investuar. E, bravo. Para 3 vjetit, më kështë thonë ti, do kesh një këtë rrë, 2007-2000 kuaj, unë do thashe e i bolë, më së më lodhë. I ke familje? Po, kam 3 fëmi. Fëmi të tu? Të vdesin, po, po, vdesin. Dhe më babi në një nga smin për ti të reguar. Po, po, jep i gaz, më vi thonë. A ka, ke djem vajza? Kam 3 djemë. 3 djemë. Në njëri nga ata ka të reguar pasion për motorsport? Po, është, e, mesit, është. Nuk gja interesuam, po. Unë po mundohem të shmangi qik të... Se e ka, e kam edhe qik të ikëm e të ndrejtë. Por është gjë e mirë të kesh një pasion, e të ndikesh pasion. Do investosh të djani nëse do të tregoj që është të rekuar? Normalisht që po, normalisht që po. Normalisht që po. Normalisht që po. Edhe pse e di rrezikun që... Po edhe di, edhe pasionet duhet me ndjek. Kjo është bisedë statike? Po. Bisedën teknike, po sukur ta bëjmë në lëvizje si për? Do ishte perfekt, që të kuptosh edhe ti të ndjesh. Për ju kanë kaluar pak sekonda, për ne kanë kaluar disa ditë, kemi pritur kushtet e përshtatshme, jo vetëm për ta vazhduar të bisedë, se pjesën personale kemi zhvilluar në studio, le të themi, kurse pjesën teknike do ta bëjmë në terren, kështu që pritëm edhe motit ishte i favorshëm, jo vetëm për ne, për anën teknike të xhirimit, por mbi gjitha për mjetin. Folëm shumë për ty, folëm pak për makinën, por në pjesën teknike ne donim të dini çfarë ndryrje jam bërë te kjo GTR. Momentin që erdhi GTR-ja ne e hoqëm motorin, që ishte vet nga fabrika. Fillum ndërtimin e motorit. Dhe më thonë, gjithçka e motorit. Ku bazuat? Ku frymëzuat? Ku bazuam nga, si që folim, ke eksperienca e visit, makinës visit. Pjesë e parë që e blem, internals të motorit, që ta fillonim të ndërtomi motorit. Pra pjesët e brendshme? Pjesët e brendshme. Kranku, bjella, pistona, valvula, boshtet e këto gjerë. Atere, këto janë manifoldet e thitjes, që janë boost logic. Sistemi ajrimit, intercoolerët e këto gjithë janë boost logic. Injetorët kemi 12 injetor. 12 që për ta përballuar injektimin e karburantit, bravo. Turbinat janë pro 1700 çon që suportojnë deri 1700 goma. Do të thotë që është në krank e shkon deri 2000 kuaj, domethënë. Dy turbina. Dy turbina, nga që është motori V, kemi dy turbina anësore. Domethënë, secila turbinë suporton deri 1000 kuaj. 1000 kuaj këtej, 1000 kuaj këtej. Në më thonë bashkëpunë. Pra bëhet ajo që ne thamë 2000 kuaj fuqi. ECU-ja makinës nuk është aftë suportojnë këtë fuqi. Originalja. Originalja, po, fabrikës. Edhe ne që bëmë, ndruam të upgrade-um me Motec. Motec-u është që matë centralina maj mirë për këtë mjetër. Si funksionon programimi centralinës? Ju i thoni centralinës pjesët që keni? Kemi tonerë në Amerikë, po.
i kemi këto specifike në makinë, edhe ai e din se si ka profesionist, po, edhe di se çalondi djegës do, sa presion do, ai rregullon vetë, domethënë gjithçka. Plus që ka nën mapa. Na jep të mundësi Moteku, që kemi nën fuqi të ndryshme. Fuqia maksimale, pra mapi 9 sa kuaj ka? 2000 motor. 2000 në motor. Po. Të shkarkuara mund të jenë 1900. 1000, jo, 1700 e ca mund të jetë. Po mapi i parë është për ne kështu ne. Minimumi që është 1000 goma. 1000 goma, më poshtë nuk kemi. Ti me këtë makinë shkon karburant kudo, po, dhe do karburant? Po, normalisht. Me atë karburant. Me mapën e parë, po, me mapën e parë që është bërë për përdorim përditshme. Kur shkon me pushime me fëmijë. Po, me një mikuaj, po. Me një mikuaj. Çdo gjë i ka vend vet. Thjesht janë përforcuar. Domethënë është komplet logjika Nissan. Nuk kemi dalë jashtë Nissan, po kanë projektuar e dinin që kjo makinë do bënte këto gjëra. Po, normalisht për atë punë është bërë kjo makinë. Erën e parë ishe pilot apo ishe pasager kur e provoje makinën? Isha pasager, erën e parë. Pa vashëvan se gradualisht. Si ishte ndjesia? Ndjesinë nuk e kam ndier te makina vjese, kështu që nuk është se prisja ne wow, domethënë nuk është se dakor, është edhe ajo është ime, po. Nuk e kemi këtë pjesë domethënë, është e imi, është e jotja. Edhe ti do të ndihesh që kam pak frikë të thënë vërtetë, nuk e di se 2000 kuaj nga 150 të apartit, kaloj tek 2000 kuaj japonez, nuk e di se sa e lehtë do të jetë, por gjithsesi jam shumë kurioz të ta kuptoj se si është të ngasësh një makinë e cila konkuron nëpër botë tashmë. Mos mendoni se është një makinë e cila konkuron vetëm në Shqipëri apo në Europë. Ky mjet, kjo GTR, nëse do të shkonte kamionin amerikane, do të ishte top 5 që le të themi, top 5 që GTR në botë. Dhe ne kemi në Shqipëri. Tani 2000 kuaj ama duhet të ndaloj një moment sa kuaj. Normalisht. Si keni vendosur ti ndaloni këta 2000 kuaj? Ja, ti kalojmë te i pak. Ne i trego pak. I kemi frenat karbon ceramik që vinë nga buslagjik, vetëm për këtë punë. Jeni atë pas kanë kështu, abonata me ju ose ju me ata? Po, po, jemi bërë abonata, jemi bërë ortak në firmës. Jeni sponsorat kryesor? Një zgjedhje e caktuar apo? Po, se për ndryshe nuk ndalon. Se inersia që merr makina me atë shpejtësi, nuk duhet pas që ky sistem frenimi të shkojë në temperaturë që të fillojë të frenojë tamam siç duhet. Po sa duhet motori nxehet edhe kjo, domethënë nuk është. Ka diferencë nga origjinali? Po, është ekstrem. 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 Ndërkohë, pyetje shqiptari, mos ma merr për keq, e di që këtu flasim për makina shumë të shpejtë, ore sargjon. Se shiki ishte pyetje e pikë shqiptare. Tipike. Dini kuaj sargjon? Sa bën me 1 litër? Në Turqi e bëjnë këtë pyetjen. Nuk më intereson sa harxhon, po sa hecën. Sa hecën, okej, okay, po normalisht me 1 litër sa mund të bëjmë makinë me 2000 kuaj? Nuk e di, s'kemi matë në jenë. 500 metra? Do shtë ajnezim një 20 sekunde. Me 1 litër 20 sekunde ndezur. E kemi karburantin këtu, apo jo? Karburantin veçan? Êshtë C85 nga firma VP Import. Pra, është karburant specifik garaj? Po. Etanol? Ato që përdorin avionë? Kjo që do përdorim sot është etanol, ndërsa mapet më të larta kemi edhe i përzirje tjetër. Sot nuk do të tremë atë shumë, kështu që... Sot kemi vetëm 1755 kuaj, nuk i kemi 1900. Ja, kemi 1400 e pak mund të kemi sot. E dhe jetë mjaftushim për ty. E kemi karburant e nuk, ta bëjmë karburant e da përshti? Ta i bëjmë bashkë. Gati është 1200 goma. 600 kuaj para, 600 kuaj mbrapa. Si duket GTR? Spektakël. Sti atë kem frik, atë jemi emocionuar. Relax. Atë jemi... Nuk kemi rezike, jemi jashtë rezike. Woo!
se s'ke pashë. Ndjen forcën ngë? Ua. Duke sikur të frenoj. Ai pesë ndaloj? Direkt, bëm lidhet makina. Ja kjo është. Ja shikojmë edhe temperaturën e transmisionit, vajt, motorit, gjithçka. Stabil. Kjo është sukses. Që të uthosh rrug, me një makinë 2000 kuaj, me kondicioner në dec, me frenim spektakular, me gaz spektakular, është diçka nuk paguat. S'ka. Sa ishim? Princes jemi kur kur... Jo, sa ishim? 90. Jemi ma 5, e provojme dhe ishtë. Jo, hop kraut. Allah, ma ba, Allah, unë kam më pëth dhe bështi këtë që më prapë. Për sotë, s'ka më pëth. Jo, Allah, jo. E të thonë dhe quna që përna ndjekin, tani të thonë që aduan, s'ka më pëth, o plak, që a po tua? Që më shkrive? Fuck, që ishte kjo më plakë, në burem i ne me makinat, ne të shim kuaj. Jo, këtë dolim qik gjami, ne të shim qik sound. Po. Usim, fabrik. Fabrik me të një kuaj. Greqia edhe nuk e di më aq mirë. Ja, relax. Vallai, çuda më upground. Upground, e bim prapë upground. Ma bje një çep upground. Do vrim në upground atë shpër. Do me marr ai pas. Ti me visin, jetoni me këtë lloj shpejtësie. Po kjo s'është gjë, po. Ore, kur jeni në kar, po them valla. Po makete, jo mapi 78 është shumë ekstrem, sa kjo. Miku qeku nga truri, o vlajim. Ore, nuk po gjinje, nuk po eksagjerojmë. Miku qeku nga truri, da. Po, unë përprisja këto reagimet. Unë mbyllu, bep. O vlaj, po ta bësh me bilet këtë vlajot, ti thuash njerët se fshu 1000 euro, 1 minut, vetëm të bësh një start, dhe i pagoja. Po, kur thamë shparë që nuk ka të pagu me kjo gjot, i...